الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، خير داع إلى ربه بالحكمة والموئظة الحسنة، فكنا بفضله خير أمة أخرجت للناس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. Falënderimi i takon Allahut krijuesit absolut të gjithësisë, atij i cili është i vetëm, nuk është i lindur dhe s'ka lind askush prej tij, është krijuesi të gjithave, dhe në tërsi ai është njëshi që dominon mbi të gjitha dhe ne i nënshtrohemi urdhrit të tij. Dëshmoj dhe deklaroj që Allahu është një, është i vetëm në sundim dhe i pashoq, është krijues absolut i të gjithave dhe gjithçka që ndodh, ndodh dhe zhvillohet sipas caktimit të tij. Ai mbi të gjitha është dominues. Dëshmi të sinqertë bëjmë mbi robin e tij Muhammedin, të birin Abdullahut dhe Aminës, të cilin Allahu xhallashanuhu e bëri vule pejgamberisë, i ja dërgoi gjithësisë mbar, dërges kjo që erdhi tek ne për plot këshill, urtësi dhe mençuri, cilësi këto të cilat kushdo që i përçafon, i mundëson vetë vetës së ti që të jetë në mesin e ümmetit më të dashur të Allahu Gjellëshanu. Salavatet, selamet, bekimet të Allahut për shëndetjet tona, që ofshin të derdhura gjithherë mbi shpirtin e bekuar të zotriu tonë Muhammed Mustafa Salehi Salam, të familjes së tij, të shokëve të tij, të atyre të cilët trasin si pasirjes së tij dhe të mbi mbar ata të cilët jetën e tyre e stolisin dhe programojnë si pasionetit të tij derisa të ketë natë dhe ditë në këtë gjithësi. Të ndërshëm besimtar, pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, çështja e besimtarit gjithherë është mirësi. Kur e godet e mira, ai është falëndërues ndaj të madhit Zot. Dhe kur e godasin vështirësit, ai duron, i mbështetet të madhit Zot dhe bën sabër. Ditë më parë, shumë njerëz në një territor të caktuar të shtetit të Turkisë dhe të Sirisë, i goditi tërmeti, me përmasa jashtëzakonisht të mëdha, që ndoshta në shekullin e fundit që po jetojmë, është më i madhi, më i kopshmi dhe më i rrezikshmi që ka ndodhur në sipërfaqen e rrugës tokësore. Kjo është një ndodhi që ka goditur vëllezërit dhe motrat tona në Turki dhe në Siri, dhe që shumë prej tyre me mira, tani ma me dashurinë të madhit Zot, janë shpërngul për në botën e amshushme, dhe qindra mira dhe miliona të tjerë njerëz janë mbi sipërfaqen e tokës, duke u përpëlit që ti të i kalojnë vështirësit e tërmetit dhe të kohës se ftof të dimrit që ka ndodhë në këtë kohë këj fenomenit madhit Zot, dhe që ti kthehen jetës dhe vlerës së saj në atë që ajo tjetë ëmbël për ta dhe tjetë jetë e cila është estolisur me kënaqësinë e mëshirës e të madhit Zot në këtë botë dhe në botën e përtejme. Ska dyshim
që për këtë ndodhi, jo vetëm ata që e kanë përjetuar aty e kanë ndier lodhjen dhe dhimbjen, mërzin, sikletin, por gjithandej ku ka njerëz në përbot, e kanë ndier dhe e kanë përjetuar këtë humbje jetra njerëzish dhe këtë goditje që ka godit atë pjesë të rruzullit toksor në format dhe mënyrat e ndryshme. Prandaj edhe i gjithë njerëzimi gjithandej u solidarizua për të qenë pranë qyteteve të tëra të shkatruara, mira njerëzve të humbur e të mbetur në ngërmadha akoma pa nxjerrë, edhe gjenazet dhe truprat e tyre, dhe qindra dhe mirat e tjerë të shpëtuar nga rënojat e gërmadhave, dhe miliona njerëz që e kanë përjetuar këtë tërmet dhe kanë mbetë gjallë mbi sipërfaqen e tokës. Natyrisht që sot lutjet e mia dhe tuajat dhe tek tinë në qielli dhe kësaj gjuhe që ne flasim ku jemi këtu janë të drejtuara te i madhi Zot, që Perëndia të vdekurit ti mëshiroj dhe me xhenet ti gradoj, sepse ata që vdesin në ngjurmën e tërmetit, pejgamberi alayhi salatu wasalam thot janë shahid, dhe ata të cilët kanë mbetë të lënduar dhe të plagosur nga zhurma e ndodhisë të tërmetit, që Allahu Gjellëshanu hu t'ju japi shërim, dhe ata të cilët janë në jetë dhe silen për rrëth të humburve dhe të lënduarve të tyre që kanë para vetës, Allahu Gjellëshanu t'ju japi gajret, sabër e durim, dhe t'ju mundësoj që ftirësit të i kalojnë ma atë që zemrat e tyre të jenë të forcuara në ndritën e imanit dhe dashurinë të madhit Zot, sepse caktimi i tij është ai cili na sprovon ne dhe ne duhet dëshmojmë atë që jemi robër të tij, me atë që ai na mëson kur na godasin këshia duke thënë se ne jemi të Allahut dhe të ai rikthehemi. Prandaj lutjet tona dhe shpirti ynë është me vëllezërit dhe motrat në Turki dhe në Siri. Dhe jo vetëm këtu, po kudo qoftë që ndodhin të tilla gjëra, shqetësimi ynë mbi të gjitha është njerëzor, human, që te i kalon brëndit e shpirtit tonë dhe derdhët gjithandej ku njerëzit vuajnë. Ne nuk kemi të kënaqur as me atë që po ndodh lufta në Ukrainë, e as me ato shqetësime që shumë popujt të Afrikës e të Azisë apo lindjes së mesme po i vuajnë dhe po i përjetojnë, sepse në të keqen që e godit vllahun ton njeri, gjinin ton njerëzore, ne e kemi për borx, për obligim dhe detyrë që të ndijmë dhimbje. Dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam thotë duhet jemi një trup i përbashkët i unifikuar, dhe kur ndonjë pjesë e trupit goditet nga ndonjë e padëshiruar, i tër trupi ka dhimbje, ka ethe, ka shqetësim. Prandaj dhe gjinia njerëzore kur goditet me të këqija, mbi të gjitha jemi njerëz dhe duhet të ndijm dhimbje dhe duhet të ndajmë dashamirësi, lutje e mirësie dhe kontribut të ndihme humanizmi për aq sa mundemi me kontribua. Dhe s'ka dyshim që ndodhia tërmetit në Turki dhe në Siri ka shqetësuar tërë botën, dhe gjithë bota dhe gjithë njerëzit pa u hamendur fare
që në momentet e para kanë zgjat dorën e ndihmës dhe të angazhimit për t'i dalë Zotë dhe në mbrojtje ma ato që ata posedojnë për të shpëtuar dhe për të nxjerrë nga rënojat jetë dhe njerëz që kanë mbetur në rënoja. Dhe unë në këtë drejtim lutem madhin Zot që paqja, qetësia dominoj tek njerëzit, afërsia, solidariteti tjetë ai cili zbut dhe ofron njeriun me njeri, gjuhën me gjuhë, ngjyrën me ngjyrë, hapsirën me hapsirë, vendin me vend, dhe mbi të gjitha angazhimi ynë tjetë ai cili thjesht dhe sinqerisht bëhet për Zot, për Allah, që lidhshmëria jonë tjetë të kriju si fuqi plot, dhe që ai të na mbuloj me mëshirën e ti dhe të na mbaj në ndashurin e përkdheljes e ti në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra ndaj një botë të tërë, sot, sy e vesh, është drejt Turkijës dhe drejt Siris, drejt atyre njerëzve që në këto temperaturat e ulta i përjetojnë këto lodhje me cilat i ka sprovuar i madhi Zot, e që ne kërkojmë që fështirësit Allahu të alargoj, jetën të aletësoj, ardhëmërin të abegatoj dhe mbi gjitha botën tjetër me gjennetet e tija të bukura, ata neve dhe të gjithë të tjerve që Allah të i besojnë të na gëzoj. Unë falëndëroj shtetin tim Republikën e Kosovës, qeverin e këti shteti, që po ashtu bëri një hapë burëror, dërgoj djemë dhe vashat të kësaj tokeje, të kësaj ngjyreje, të këti populli, të këti nënqili, për të qenë prezent në mesin e dhjetra mirave dhe qindra mirave vullnetar dhe ndihmtar nga gjithë bota që kanë shkuar atje. Dhe jam i emocionuar dhe i mbushur me lot në zemër dhe në sy, për fatin e mirë që dora një bashkëdhëtarit tim ka arritë të nxjerrë foshnjën nga kërbadhat dhe nanën e saj. Dhe kjo është një punë dhe kjo është një shembull që ta bën zemrën mal e të nxjerrë faqe bardh para botës, e në veçanti me fjalët e atyre burrave aty, duke nxjerrë jetën në shpëtim e duke thonë mashallah. Kjo është bukuria. Kjo neve na duhet, se këtë e doni madhi Zot. Por mos harroni, nuk është koha për të folë, por do të flasë shumë shkurt. Jam i trishtuar dhe i tmerruar prej media vizive dhe të shkruara në portale, që në këtë tokë ka dhe aso njerëz që kanë aq urrejtje dhe aq gëzim që e ka rrok Turkijën dhe Sirin kjo katastrofë, sa që nuk din më ungopë prej malëngjimit së mirësisë të tyre të urrejtjes që kanë në shpirt. Unë do t'ju thoja vetë vetës time dhe atyre që kanë kësi cytje në jetën e tyre. Greku, tytën e pushkës e ka të ngrehur me Turkun dhe i ka dërgua njerëzit e vetë në tërmet për pasojat e tërmetit për t'ju dalë ndim. Qifuti Izraeliti, që për ditë mbytë musliman dhe që i ka pashtu në tytë Turqit, ka dërguar ekipet e veta pa ndërprerje, ka dërguar edhe Ukraina që është në luftë. Shikoni që është humanizmi, o njerëz. Nuk shikohet feja
as ngjyra, as gjuha, nuk shikohet historia, po shikohet vlera njerëzore jetës njeri që po përpelitet dhe po buan dhe po dergjet në rënojat e gërmadave. Dhe këtu dikush nga ne bën një emision në ditën e parë, jo po të dytën të ndodhisë të tërmetit, a i ka borgj Kosova Turkisë. Po si nuk i ka mërë borgj Turqisë? Po jetë e shpirt me adhon krejt pak janë. Dhe për ironinë e fatit, a i sjellë edhe fjalë dhe lajme tjera, se Turqia për ndërtua ka vetëm xhamin Kosovë dhe jo fabrika dhe jo industri dhe jo diçka tjetër. Dhe sa provokime tjera që mu thjesht thëmë më kanë të mërrua. Në kohën kur njerëzit po vdesin, kun janë në nënrënoja, në nëngërmada, në vend se më bërë një emision, qëfar mund të bëjmë ne për këta njerës që po vujnë atje, ne shtrojmë pyjtje na i ka borgj Kosova Turqisë. Jo, nuk i ka borgj. Kosova është 1,5 milion banor. Shoqata humanitare e Lionel Messi, e futballerit njohur botëror, 3,5 milion dollar ka dhënë, ndihmë për Turqinë. Ndihmë për Sirin. Një shoqat, një njeri, që as feja, as gjuha, as kultura, as gjo nuk e lidh me atë, po kush e lidh? Po e lidh humanizmi njerëzor, vlera, karakteri njerëzor. Dhe nuk pyetaj a i ka borx mesi Turqisë apo nuk i ka. Po i ka nder dhe i ka krenari me i dhanë ato para për ata njerëz që vujnë dhe në ngërmadhen dhe në nënrënoja dhe që flajnë në qiell të zbathur e pangrohje. Nuk ka nevoj Turqia për ndihmën tonë, se 1,5 milion jemi. Vendi ku është godit nga tërmeti është 120,000 km katror. Kosova është 10,000 km katror. Vendi ku është goditur nga tërmeti është me mbi 13 milion banor. Kosova është 1,5 milion banor. Një njëri, një pasanik nga Pakistani, 30 milion dolar ka dhënë. Ne shtrojmë pyetjen, a i kemi borx Turqisë, a i ka Kosova borx Turqisë. O njerëz, vendosni gishtin kokë. Nëse ke urrejtje ndaj islamit dhe je islamofob, shumë rregull. Merre pushkën dhe mbyti këta musliman krejt, kiameti zbahet. Por nëse je njëri dhe ki dignitet njërzor, atëherë zgjate mirësinë e fjales dhe fjalen e mirë në ndim të asaj që në mos mundsh materialisht me bërë asgja. Bilet pakten, mos i lejo vetë vetës, me qenë a i cili knashesh e gëzohesh në fatkeqësinë e tjetër kujt. Për këtë temë, dua të flas se kam material shumë, po e përfundoj këtu. Përsëri, me falënderimin të ata djemë dhe ato vashët që kanë marrë pjesë nga Kosova atje, për t'ju dalë në ndihmë me ato pak kapacitete që kemi, që Allahu Gjellëshanuhu t'i ruaj ata, t'i mbroj ata, t'na i kthej shëndosh e mirë, na kanë zbardhë fytyrën, na kanë rritë nderin, na kanë ngritë vlerën. T'i nderoj familjet e tyre, për t'a nderoj edhe këtë popull bujare, fisnik, ma që sa ka me lutjet e tyre dhe me kontributin e tyre që bëjnë në këtë drejtim. Prandaj besimtarët e ndershëm, gjithherë kemi nevojë për të qenë pranë njëri tjetrit dhe jo në urrejtje të njëri tjetrit. Ai që ndihmon vëllahun e tij kur është në vështirësi në jetën e kësaj boteje, thot i dashur juaj dhe imi Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, atë njeri Allahu do ta ndihmoj në ditën e gjykimit. Prandaj kemi nevojë që të jemi human
në fjalë, në vepër, në emisione, të shkruara, të filmuara, të folura, e çfarë do të qofshin ato që ne i bëjmë, që t'jen humane. Humane dhe vetëm humane. Njerëzore para se gjithash e pastaj të tjera të rënditën. Allahu na uzof në të mirë dhe të mbarë. Dhe mundsoft që viktimat që janë shprëngur për në botën e përtejme, ti përgdhel mshirat madhit Zot të lënduarit, ti shëroj madhit Zot e ti mbijetuarit, ti qetsoj dhe ti rahatoj madhit Zot dhe lusë për ndin, që dhe tokën time të mbroj nga tërmetet, nga vërshimet, nga zjarët dhe avarit e të mërshme, nga rufet e papritura, dhe nga smundje të rënda që mund godasin gjinin njërzore. E lust madhin Zot, që të nabëj prej atyre të cilët jemi të knaqur me dhuntit e tia, dhe në hien e dhuntive që a jep në bine, të jemi na të cilët ata element, apo ata njerëz që i shfrizojmë ato, dhe në hien e shfrizimit të tyre, të fitojmë të drejtën e përjetimit të një mirësijet pa kufishmet madhin Zot në këte dhe në botën tjetër. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.